Edhe nuk i dal hakut kurr. Më ka zgjedh edhe më ka dasht kur s'kom pas sen. E kom prit ka 3-4 orë në kerr, ja kom njek çdo ligjërat, jom munu. Ama as romantik s'po muj me u bo se a i din qysh me përshkru Fabiolën, s'kom fjalë se Fabiola më ka zgjedh edhe më ka dasht kur s'kom pas sen. Na i kemi gati 11 vite bashkë, jemi në zonë shumë të ri, edhe nuk kom pas, se s'është turp me thonë, nuk kom pas pare kafe me dal me pi. Më ka zgjedh qashtu, edhe më ka vlerësu qashtu, besoj që masi më ka zgjedh qashtu, më ka vlerësu si njeri, edhe kejt senet bashkë i kena mrri. Komplet çdo sen e kena mrri bashkë, çdo sukses, pjesë e suksesit tem është Lola, se Fabiola ka emrin, po Lola e thirri. Fakultetin kur e ka kry, e kemi kry, ajo ashtu unë kom nejt, e kom prit ka 3-4 orë në kerr, ja kom njek çdo ligjërat, jom munu, të paktën çdo ligjërat, se kur kom pas me knu dhe kom met vonë, ka shku dhe me autobus. Përveç prindve, deri kohën kur unë jom lidh me Lolën, prindi kom pas përkrahjen më të madhe në të emën, edhe hala i kam përkrahje, mirë po Lolën e kam tamam kështu me plot kuptimin e fjalës krahi djath, edhe shumë shpesh e di që nuk jam falenderues sa duhet ndaj saj, i bëj shumë telashe me më këqyrë, se na djemt jena pak ma shumë pak kujdesshëm, për shembull, sa i përket. Po den shumë sene, po. Tu nis prej garderobës, për shembull, edhe nëse s'është në shtëpi, unë e thirri veç qa me përshtat, se nuk është që kam shumë shije. Veç cilat ngjyra mi përshtat, se për shembull kur e qeli dollapin, çdo sen është gati, veç kam mi vesh. Edhe nuk i dal hakut kurr. O, sa fjalë bukura, na vdesim për historitë e tilla. Nuk muj me se është lehtë është me thonë se unë e du shumë. Edhe asaj m'ja thonë që e du shumë, për para ku i na konë ma të ri, thësha, qa u bo, s'po m'don, theke, jo, du, theke, në momentin që ndryshon në sen, të kallëzoj, kështu që mos më vet. Edhe nuk kam fjalë me shprej dashninë edhe vlerësimin që e kom për ta. Okej, unë më të s'pas na dëgju histori ma të bukur, Albi, edhe shumë mirë bune që e ndave me neve, se kur është puna të dashuria, është diçka shumë e vlefshme, pa dyshim as e diskutohet. Nuk e di ala sa shumë e du. Okej. E përshëndesim për ndryshe prej studios. Si the e thirr shkurt, Lol? Lola. Po. Lola, okej, përshëndesim. Për ndryshe, më falë që po ndërprej, Lola ma ka bo dhuratën më të mirë në jetë.